Parlamenti shqiptar ka kërkuar heqjen e ligjit luftës grekëve. Po pse mos i kërkojnë edhe të thellat e çamëve dhe çamëris? Apo na mërziten grekët? Ne të mërziten. Kemi turkun ne që na mbron, nuk na mbron greku. Le mërziten grekët, çam kanë tokën e vet, kanë prangën e vet, kanë blerë baballarët e vet. A pra? Ti thonë të mërziten? Në të mërzitën ato, jenë ligjë ndërkomtar, i jipit prane, shkër prane këj zoti. Pa tjetër, që duhet t'i kërkojnë edhe drejtate qamde. Edhe drejtate qamde? Sepse, po, janë drejtate njeriut. Një habi e modhe, ne jemë vendin NATO-s. Edhe ne edhe Greqia, ata kanë ligjën e luftës, si ka mundësi. Kjo është në diçka që nuk shkon. Normale që duhet hequr me kohë kjo ligjë i luftës. Me qef nuk i gjezë. Me forcë, vetëm me forcë e heqim po. Nuk i gjetë në kompromis? Po, do mërziten grekët në fakt. E pra? Do mërziten pa grekët se këta nuk duan ata. Po, pse sa heqin këta? Po, jemi shqiptarë në mbredjal, nuk jemi grek. Me Italinë ka hequr ligjin e luftës, e mban me neve se jemi të dobët. Po, të ishim të fortë, ne nuk dhe mbante. Në vitin 1939, kur erdhen ata kemishë zinjtë këtu, ata fashistët, në Shqipëri, është betëm një muju Elçinaku ka berbam, që doli dhe imbajti. Tërë të tjerët u shmangër. Në vitin 1939, në vitin 1929, kur na ka sulmuar prap greku në provokacionet e gushtit, nuk bënte dot Greqia një hap për para. Shikoni për 10 vjetë pra, nga Zogu që i ku e mori fluturoj, të Enver Hoxha. Kishte 80.000 ushtarë. Atë ditë as 8 ushtarë nuk ishin me 39-ën. Këta e lutit, kjo është ligji luftës. Ligji luftës që duan të heqin këta. Po pse mos kërkojnë dhe të drejtat e çamëve dhe çamërisë? Apo në mërzitën greket pasaj? Grekët janë njerëzit shumë më të mirë se shqiptarët janë. Sa bërgjini, po. Po pra, po kanë ligjin luftës se heqin? Jo, janë shumë më të mirë. Më të mirë se shqiptarët? Po. Po ti pse jeton atje? Kam jetuar. Ore. Në 501 milion shqiptarë janë në Athinë, Greqi, e në prapë sëllëvem Athinën, Grekun. Grekët janë njerës të marveshjeve, po gjithmonë Greku, po të da dorën të ka marrë kraunë. Ata kanë interesat e tyre, dhe në qofë se bëjnë një kompromis që ne ju kërkojmë heqin e lutës, po një kosisht qamët të vend të drejtat e tyre. Po që më duhet lufta, që në nemi luft Shqipëri, o të një lufta greke, që meni me pralla ju më kur... Jo, që më pa le... Greku ka ligjin e luftës për Shqipëri. Pa luftës për zbaton ligjet që duhet zbatu këtu, ju meni me ligjet që për Greku. Më këtu nuk ka burra, minon. Këtu burrat shkojnë mas fustanit grave. Këtu burri, kur vje i thot shmit, shife se të erdi mami, këtu ka morë fun. Nes ditët nga thot, asë babës e dritë dhe shumë ta qifshin këtu të babës. Thank you.